Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në grendin 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në Matematikë. Jem të kombinacione pa përsëritje. Po dojmë shku me 3 pozita, dhe të ti kemi 6 krunja. A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F. Dhe 3 pozita, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dhe pyetja është sa grupe mune me kryu nëse shkoj me 3 pozita. Do të thotë, nëse kemi 6 persona, sa grupe mundem me kriju, sa task force mundem me kriju me 6 persona, nëse një grup i përmban 3 vjet. A formula thotë ket n fakultet pjesëtu për n minus k fakultet multiplikuar me k fakultet. 6 fakultet pjesëtu për 6 minus 3 fakultet multiplikuar me 3 fakultet. Dhe kjo është 6 fakultet pjesëtu për 3 fakultet rre 3 fakultet. 6 rre 5 rre 4 rre 3 fakultet pjesëtu për 3 fakultet rre 3 rre 2 rre 1. 3 3 largohet. Dhe kemi këtu. 6 rre 5 rre 4 pjesëtu për 3 rre 2 rre 1. 4 dhe 2 kanë alt 2. Pastaj 6 rre 5 rre 2 pjesëtu për 3, 3 dhe 6, 2. Ne kemi 2 rre 5 rre 2, që i bjena, 2 rre 5 është 10, rre 2 është 20. 20 konstelacione unike. A është kjo korrekt apo jo? Pam për të çuar mbledhëm këto, 3 edhe 2 bashka, i kemi këtu 5, po shtaj do të 6 rre 5 rre 4. Pjesëtu për 5 dhe 6 rre 4 është 6 rre 4 është 24 konstelacione. Nga dikon ka ndodhë një gabim. Kthejmë edhe herë. Nga këtu. Kjartë, 2, 6 pjesëtu për po 6 pjesëtu për 3, për 3 është 2, kjo është korekt. A e kemë 6 pjesëtu për 3, po është 2. 2 është 4, rrë 5, 20. 2 rrë, a, ka po është, këto është gabimi. A nëse shkojmë direkt, këto e kemë 6, rrë 5, rrë 4, dhe po është 3, rrë 2 është 6. 6 e 6 largohet, e pra. 5, rrë 4 është 20, po, po, korekt është. 20 konstelacione unike. Da në rastin e variacioneve, i kemë 120 konstelacione, dhe të nëse tani e shkrujmë gjdo variacion, në del 120 me i shkru, dhe pastaj ja 5 nga 6 me i fshi, dhe të me në fund i pjestojmë për 6. 20 konstelacione, cilat janë këtu? A, është një konstelacion është ABC, tjetëri është ABD. ABE ABF ABC, ABD, ABE, ABF këtu në mungon në fillim e kem largu EF pasta e kem largu DF EF, DF CF dhe e kem largu BF A mund të largujmë pastaj dhe AF. Pastaj, ecim, dalim këtu, dhe të t'i largujmë këtu elemente. Pastaj largujmë, po në fakt e kemë largu më shumë elemente, si në gjasht. Këtu të ne kemë pak ma të komplikuar me kryu. Për jashtimet dhe grupet, se i ndërtojmë pra këto konstelacione, kombinacione në këtë rast, A, B, C, D, E, F, nëse dojmë me i listu të gjitha 20. Në pra kemë A, B, C, A, B, D, A, B, E, A, B, F. Pastaj duhet me vazhdu me B, C. A, B, C, D, B, C, E, B, C, F. C, D, E,
CDF dhe DEF, DEF. Një grup 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 grupe kem kryu deri tani. Na mungojnë dhe 10. Cilat janë ato? Ne e kem kryu ABC, ABD, po, ABC, ABD, ABE, ABF, e kem kryu. Pastaj kem vazhdu me BC, BC, D, BC, E, BC, F. Mirë. Pastaj, C, C, D, E, C, D, F, është në regull, D, E, F, mirë. Në filloj bërë nga mrapa, kem F, E, F, E, D, existan. Shkojmë ke F, E, C. F, E, C është një grup. F, E, B është një grup, a? Po. F, E, A është një grup. A, po shkoj pak pas strukturë, se nuk po e shohë për momentin strukturën. Pas ta shkoj me E, D. E, D. E, D, C, a ekziston dhe tani? Po, ekziston. A, E, D, C. E, D, B. Nuk ekziston ende. E, D, A. As E, D, A nuk po ekzistoj ka. Pas ta shkoj me D, C. D, C, B ekziston. D, C, A nuk ekziston. C, B, A ekziston. Na duhen 20 konstelacione. Cilat janë ato? Ato të kemë ABC-në si konstelacion, si grup. ABD një grup, ABE një grup, ABF një grup. Këto janë, do të thotë, me dy shkronjat e para, pastaj me AC-në. Ato na mungojnë, a? Do të thotë kemi. Këto është gabimi. E fshim këto. AB, filluj me AB, pastaj shkruj me AC. AC, D, ACE, ACF, mirë. Pastaj vazhdojmë me AD, ADE, ADF. Dhe në fund AEF. Tani largojmë O në gjithdo herë dhe kemë këtu një grup me B, C, D, B, C, E, B, C, F, mirë. Pastaj largojmë C në dhe kemë këtu B, D, E, B, D, F. Tani largojmë D-n, kemë këto B, E, F. Vazhdojmë. Tani kemë C-n, me C-n me kryu. Do thët A-n dhe B-n e përjashtojmë. C, D, E, në është. Po nuk e është re, C, D, E dhe C, D, F. Dhe D, E, F. E kemë këtu 4, edhe 3, 7. 4, 7. Ja dhe të këtu kemë gjithë shumën. 7 edhe 3 ka poshtë 10. Edhe këtu 13, edhe këtu 15, 16, 18. Edhe një konstelacion, 19 konstelacion, vetëm 19 konstelacion, po me mungon edhe një konstelacion i fundit. Ma cili është ai? Dikon kam gabu, dhe të kemi ABC, ABD, ABE, ABF, ACD, ACE, ACF, ADE, ADF, dhe AEF.
Kjo është në regull, 7-10 aty në fillim. Pastaj këtu më nuk po dalim në 10, ha? Pse jo? BCD është një grup, BCE është një grup, BCF gjithashtu. Mirë, pastaj shkojmë me BDE dhe BDF, edhe kjo është në regull. BDF, BDE, a, këtu në mungon, jo, a, BC, do të BCD, BCE, BCF, BDE, BDF, dhe BEF, mirë, pas të shumë me C, CDE, CDF, CEF, CD, ja, këtu është gabimi, këtu. CDE, CDF, dhe është CEF. Dhe në fund të kemë DEF. Dhe tani kemë 10, këto 3, 6, 9, 10 konstelacione përsëri. Këto janë 10 grupet e cilat mundem me i kriju. Në fakt nuk është edhe aq e komplikuar me kriju këto grupe, por a logjika do thotë që nga kjo. Shkoj me A, B, C, D, E, F, fillojmë me dy të parat, e marrim të tretën, dy të parat, e marrim të katërtën, dy të parat, të pestën, dy të parat, të gjashtën. Pastaj, vazhdojmë me, e thotë kjo është grupi me A, këto fillojmë të gjitha me A. Këtu dhe të thëtë, e përmbajnë gjithë AB, në, këtu, kjo është grupi me AB, përmbajtje, dhe të thëta, kjo, pjesë këtu AB, pas taj kemi me AC, në, AC, AC, D, AC, E, AC, F. Pas taj shkuj me AD, AD, E, AD, F dhe A, E, F. Pas ta shkuj me B, C, D. B, C, E dhe B, C, F. Edhe kjo është në regu, pas ta shkuj me B, D. B, D, E, B, D, F dhe B, E, F. Edhe në fund pas ta shkuj me CD. Edhe të këtu. A ku kem këtu të B, BD, BDE, po të shkuj të një më mirë këtu. Pa më pastër. E kemë pra, BDE, BDE, BDF, BEF, në fund. Dhe kemë pasaj CD, E, CD, F, CEF. Dhe në fund të kemi DEF, D-E-F, dhe të thëtë, ja, kjo është logika. Levizim me elementin e të djathën D-E-R në fund, pastaj levizim me elementin e mesëm një hapën e të djathët dhe me atë të djathën D-E-R në fund. Pastaj levizim me këtë element edhjer njën e të djathët, dhe tjetërin, dhe të qëndirin në fund, dhe këtu në fund, ha, e kemë. E levizim këtë element edhe një në fund, dhe jemë këtu në fund.
Pastaj vjen ky elementi këtu I parë, një në të djathtë, I dyti nuk lëviz, I treti shkon lëviz deri në fund. Ky më nuk lëviz, por ëh do thotë ky elementi I dytë këtu lëviz një në të djathtë dhe këto dy tjerat ëh do thotë në fund apo fundit lëviz. Pastaj lëviz këtu edhe një hapë me tutje. Dhe kështu është të përfundon kjo këtu. Dhe në fund, a I kemë këto, do të tëtë elementi, levitës për sëri, e kështu mëra, dherë në fund. Mirë, në leksionin hash, në do shkoj me 6 kombinacione pa për sëritje, do tëtë me 6 elemente dhe 4 pozita, do thot vazhdojmë me kombinacionet pa përsëritje. Dhe do shohim se do rezultojnë në të njëjtin numër të kombinacioneve ose të konstelacioneve si në rastin 6 me 2. 6 me 4 do shohim se është njëjtë si me 6 me 2.